Të më drejton, jem zhgënjur pak nga barazime me Skënderbeun, pasi prisim fitore, për gjithë si këtë gjëra që ndodhin në sport. Kemi fitu neshe që njerëz vëse ka marrë menje që kemi fitu dhe kemi lënë pika të kusë duhet. Gjithë si, më ndoj që jemi pozicion akoma të favorshëm, shumë të mirë, për të pritur Tiranën, edhe kam besim që do dalim me 3 pikë të nesër. Keni përballë një skuadër që keni luajtur dhe keni qenë i suksesshëm me Bardhë Blut. Keni emocione për këtë ndeshje? Bëhet disa të ndeshje që po los kundër Tiranës. E kisha pak në atë emocion ndeshjen e parë, kam luajt me Skënderbeun. Mbasi ika që atje kurse ta shija, thënë drejtën ja. Sigurisht është kënaqësi, por që ja, vetëm aq. Atmosferën, se e shikon në atmosferën entuziazme që ka poshtuar shkodrën për këtë pragneshje? Ndoshta ka ndikuar edhe pak për keq, do thoja, pasi them drejtën sikur u ashtu në shpallën kampion për para kohë, edhe kjo ndoshta na dha një farë vetë kënaqësia në futbollistave. Edhe mendoj që ndoshta ishte edhe kjo rënja ashtu, por që gjithsesi përveç kësaj pjese njerëzit këtu janë të mrekullueshëm dhe dashurojnë vërtet sportin. Përfshirë këtë të sotme, për pagneshën, për këtë organizim model si okay, është për herë parë. Ishte shumë e bukur. Tani e pash para se të vija këtu sipër për intervistë dhe ishte më vërtet shumë e bukur. Thuaj që Tirana nuk ka pretendime, por keni vlerësu maksimal për këtë kundërshtar? Tani un kam qenë 2 vjet pjesë e Tiranës dhe di që pretendimet e Tiranës do janë deri javën e fundit të kampionatit. Por që edhe pikërisht duke ditë këtë gjë, kam vlerësim maksimal si unë ashtu dhe stafi drejtues se edhe shoqëtimi të ekipit për Tiranë. Mendoni se një fitore nesër ndaj Tiranës jep rrugë drejt titullit, rrugë të sigurt të Vllaznisë? Unë mendoj që edhe kur ishim 9 pikë përpara kam thënë që kampionati është shumë i gjatë dhe shumë i vështirë. Por një fitore nesër sigurisht na jep moral edhe besim, por që të thosh që na shpall kampion nuk e them dhe. Nuk e kam thonë kur ishim 9 pikë përpara, edhe tani që jemi 3. Jeni lojtar me eksperiencë, i truani aleancave? Tani unë nuk e di nëse janë bërë ndonjëherë aleanca të paktën këtë vit në kampionatin shqiptar, por që ne do shkojmë punën tonë, vazhdojmë me atë tonë, në fundit do i bëjmë zmedhën, çfarë tjetër kismet pastaj. Do e arrit. Imami shënon pak, por një gol të Tiranës do të vlente shumë, patjetër për ju personalisht, por edhe për skuadrën. Sigurisht që golin çdo kush e do. Mendoj që do ishte perfekt, por që të shohim. Le të shënojmë kush shënojmë, vetëm të shënojmë dhe të fitojmë. Ajo ka rëndësi. Suksese. Faleminderit. Faleminderit.